Ky është momenti i frikshëm kur një avion i British Airways nuk mund të hulet në aeroportin Heathrow gjatë stuhisë kori, me ekspertët që kanë luftuar pilotin që sipas tyre evitoi katastrofën e mundshme pasi bishti i avionit preku pistën. Era me shpejtësi mbi 124 km në orë ka shkaktuar në fakt shkatrim kudo në Britaninë e Madhe këtë fundjavë, ndërsa stuhia kori u përplas mbi vend duke i marrë jetën dy personave e duke lënë me mira njerëz pa energji elektrike. Shkollat janë mbyllur në shumë zona dhe trenat janë ndalur. Avioni po ulej në aeroportin e Londrës të hënën, pak pas mesdite, pasi ishte nisur nga Aberdini në orën 10:50 minuta. Imazhet tronditëse u fiksuan nga platforma e streamingut Big Jet TV dhe tregonin avionin që përpak u thye në dysh, ndërsa po tentonte të ulej në mesin e erës së fortë, por që u ringrit sërish në fluturim, pasi bishti preku pistën. Dëshmitarët okular thanë se tym dhe pluhur u pa të dilte në momentin që bishti i avionit preku tokën gjatë përpjekjes rrezikshme për të ulur. Në videon që është shpërndar dhe shikuar me dhjetra e mira herë online, avioni mund të shihet ndërsa lëkundet në erë në përpjekjen për të ulur në Heathrow. Easy, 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 easy! Oh my God! Chili!